Djerë rëth orës 20 minuta, zyrtarët policorë të sektorit për punë të brëndshme të tovë, kanë daluar 27 vjeqari me inicialet i më nga të tova, për shkak të dyshimit se para prakisht, kështë e kryer vjedje me kamionin e tipit man me targat të, të tovës, i cili kështë e qënë parkuar në përsheftës të të tovës. Aje është daluar në stacionin policorë të tovë dhe rasi është duke usbardhur dhe dokumentuar. Djerë e dhorës 14, në stacionin policor Gostivar, është pareqitur 27 vjeqari me inicialet AU nga zdunja e Gostivarit, i cili para prakisht kishte që raportuar nga gruaja e ti e pamartuar 25 vjeqare, se kishte sunmuar fizikisht. Po meren masa për zbardin dhe dokumentimin e rastit, dhe kundër personit me inicialet AU, do të vjoj një parashtres për katëse. 28 vjeqari me inicialet tje ja i nga vrutoku i Gostivarit, dhe në orën 14.30 minuta në sektorin për punë brëndshme të brëndshmetetov, ka raportuar se më datë 26 të këti muaj, rethorës 18.00, në fshatin Fshinj Mërdit, është sulmuar fizikisht nga 39 vjeqari me inicialet alën nga këj fshat. Rasti është zbardhur dhe dokumentuar. 24 vjeqarja me inicialet C.A. nga të tova, orën 13 në sektorin për punë të brëndë Tetov, ka raportuar se vajza sa e mitur në rrugën i volo laribar në Tetov është kafshuar nga një qenë në dasak. Dje në minuta, personi 23 vjeqar me inicialet G.Z. nga debrish i gostivarit në sektorin për punë të brëndshmet Tetov, ka raportuar se në afërsi të shkollës së fshatit është kafshuar nga një qenë e